Vllaznia kërkon të ruajë ecurinë e rezultateve pozitive, teksa këtë të mërkurë luaj në transfer përballë Kastriotit. Tanjeri Burdariç kërkon nga ekipi për shëndrim maksimal, ndërsa nga drejtuesit e klubit të zgjidhin sa më parë problemin me pagat. Atmosfera në Shkodër është pozitive pas vetëm një jave u rikthyen sërish në krye, por trajneri Burdariç nuk dëshiron të flasë për fundin, deri ku mund të arrijë ky ekip. Kemi 13 pikë që nuk i merr njeria, askush nuk ka grumbulluar më shumë. Në ekipin e parë, ne kërkojmë maksimumi dhe jam krenar për lojtarët dhe klubin. Do ta shohim në fund ku do të jemi. Objektivi në çdo ndeshje është maksimumi, skuadra është e motivuar. Të mërkurën Vllaznia duhet të bëjë llogarit me Kastriotin, një ekip që këtë sezon nuk ka arritur të amposht askush. Do të luajmë ndaj një kundërshtari të fortë, do të jetë një betejë në çdo sekond dhe duhet të tregojmë forcën tonë në fushë, jo vetëm fizike. Duhet të jemi të zgjuar, të luajmë nga ana psikologjike. Pavarësisht ecurisë pozitive në fushë, jashtë saj jo çdo gjë po shkon si duhet. Lojtarët kanë probleme me pagat, fakt të cilin e pranon edhe trajneri. Duat jap lojtarëve sigurinë që të luajnë në fushë. I kam thënë Alban Xhaferit që këtu të marrin të gjithë përgjegjësitë. Kemi bërë skuadër të fortë dhe duhet të jemi në gjendje të mirë në çdo anë. Të zgjidhet sa më shpejt puna e pagave. Lojtarët shpeshherë nuk e kuptojnë se çfarë ndodh në futboll.